Sali Berisha ka nxjerrë të gjithë dufin dhe ambasadore Syri Kim. Kjo e fundit e mbylli mandatin dhe u dekorua nga Rama, i cili i kushtoi një dedikim në rrjetet sociale. Por si kundër pritej, Berisha reagoi duke u shprehur se ky është një tetër tregues se ajo i ka shërbyer Ramës. Ajo sinkronizoi me Edi Ramën dhe qeverinë e tij sulmet e panumërta ndaj opozitës, përpjekjet antidemokratike të tij për kontrollin e opozitës për të mbështetur pushtetin e tij monist. Ajo ndërhyri në mënyrë antikushtetuese dhe antiligjore në vendimet e gjykatave kundër opozitës së vërtetë, bëri presion të vazhdueshëm për hapjet proceseve gjyqësore ndaj opozitës. Ajo është ambasadorja që me qëndrimet e saj si guvernatore dhe antiopozitare dëmtoi më shumë se kushdo tjetër reputacionin e vendit të madh të lirisë në Shqipëri dhe u sulmua me 10 herë nga personalitete, media e politikanë të gjithë spektrit politik opozitar dhe të pavarur për Partizan Shqipin në qëndrimet e saj për shkeljen flagrante të konventës së Vienës, gjithnjë në interes të qeverisë Edi Ramës, shkruan Berisha, por Berisha e ka treguar se frika më e madhe e tij është posti i ri ambasadores. Kim do të emërohet në dash tek zyra që do të merret me sankcionimin e zyrtarëve të korruptuar dhe sinjalet janë se mund të ketë masa shtesë për Berishën. Këtë frikë tregon hapur dhe ish-kryeministri. Nga ana tjetër ai ka dashur të josh dhe ambasadorin e ri, duke i uruar suksese ambasadorit të ri amerikan në misionin e tij në Shqipëri. Uroi gjithashtu që ish-ambasadorja Yuri Kim, që u soll ndaj opozitës shqiptare si një McGonagall politik, mos jetë një etill për interesat e Edi Ramës në Washington, shkruan Berisha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.